Ditën e shtunë 21 nëntor do zhvillohen zgjedhjet për delegatë të konventës kombëtare dhe kryetarin lëvizjes socialiste për integrim. Procesi i votimit do zhvillohet nga ora 9 deri në orën 16 në katër qendra votimi në qarkun Shkodër. Ditën e shtunë, datë 21 nëntor nga ora 9 deri në orën 18, Lëvizja Socialiste për Integrim do të realizojë procesin zgjedhor për delegat të Konventës Kombëtare dhe kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Një proces ky shumë i rëndësishëm. Votimi do të kryhet në 4 qendra votimi për qarkun e Shkodrës, duke nisur respektivisht nga Bashkia e Shkodrës, ku do të votohet në zyrën qendrore të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Shkodër. Qendra votimit për Bashkinë Vaudejës do të jetë zyra qendrore e LSI në Vaun e Dejës. Qendra votimit në Malsinë e Madhe do të jetë zyra qendrore e LSI-s në Malsinë e Madhe, ndërsa qendra votimit në Pug do të jetë zyra qendrore e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Pug, për komplet rrethin duke përfshirë edhe Bashkinë Fusharrës. Për ata të cilët e kanë të pamundur të jenë fizikisht pjesë e këtij procesi për shkak të situatës së krijuar, mund të përdoret edhe aplikacioni online. Ajo që vlen theksohet është se Lëvizja Socialiste për Integrim do të aplikojë votimin online në zgjedhjet e kësaj force politike me 21 nëntor.